Në emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falenderojmë Allahun, Zotin, kryuesin e botrave, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahut i lutem duke thënë: Allahumma inna nes'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, o në udhë bike minë në narë, o më kërrebe i lejha minë kaulin o amel. O Allah, o Zot, ne për te e kërkëm gjennetin, e sa ti mi gjallë, o Allah, në mundëso, që të punojmë, të veprojmë dhe cilemi, ashtu se që ka hje banorve gjennetit. O Allah, në ruaj nga zari gjennemit, e sa ti mi gjallë, o Zot, në mundëso, që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zari në gjennemit, për fjalve, për veprave, apo për sjellive. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli sharr. O Allah, o Zot, na forco imanin dhe besimin. O Allah, o Zot, na rrugëllo punën e ahiretit, sa te do të jetë kthimi ynë. O Allah, o Zot, na rrugëllo punën e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. O Allah, o Zot, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që me tëtë nashtohen se vapet dhe të mirat. O Allah, o Zot, bëje vdekin ton shkak dhe sebeb që me tëtë në ndërpritin gjunaat dhe me katët. Lusë Allahun që lëgjelanu që t'jemi në pjesë e fjales dhe përmtimit dhe lajmit të mirë që ka dhenë pejgamberi a.s. sa herë që besimtarët në lidhen për hirë të Zotit, për të lezu Kur'an ose për të përmend Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta për jetën qetësi shpirtërore, mbulohen nga melaiket e Zotit i përmend atij ku është ai, dhe kur qohen pa mëkate dhe pa gjunahe. Jemi në vargun e transmitimit dhe komentimit të gjuzit fundit, ose njësis së 30 të Kur'anit, pasi Kur'an është ndarë në 30 njësi, njësia e 30 është kjo njësi të e cila ne jemi duke komentuar surat e saj, dhe jemi pikrisht sot të kënjë sure e re, që është suratu El Inshikak. Suratu El Inshikak, kapitulli i qarjes së madhe. Qarja e madhe bëhet fjalë për qarjen e qiellit, që nuk kupton kiametin. Ju e keni vënë në re, gjatë kësaj njësie, gjatë këtij xhuzi, ka rënë shumë në vesh përmendja e botës tjetër. Sepse ky kapitull, ose ky xhuz, ka zbritur i gjithin Mekë. E duke qenë se ka zbrit Mekë, o do të flasi për tauhidin, o do të flasi për besimin, o do të flasi për ahiretin, o do të flasi për shirkun, për idhujtarin. Sepse surat e Mekës këtë tematik kanë. Njerëzit Mekë o kishin probleme me tauhidin, o kishin probleme me ringjalljen, se besoishin, o kishin probleme me idhujtarin, me shirkun. Do të thonë, surat e Mekës këtë tematik kanë, edhe suratu El Inshikak këtë tematik trajton, njësoj si gjitha suret e kësaj njësie. Suratu El Inshikak ka një gjë interesante, se ka një hadith shumë interesante, cili thot, kushdon të di për kiametin, se si ndon, letë ledzoj suret Tekwir, Infitar, Inshikak, sepse me të vërtet japin një pasqyrim të kiametit se si ndodh. Janë pikërisht këto tre sure. Suratu El Inshikak është një sure që ka zbrit mbas sures e Rum. Suratu Rum, kapitulli mbi Bizantët. Allahu Xhele Xhelalu përmend në këtë kapitull shumë gjona interesante. Dhe suratu Rum ka zbrit Mekë. Suratu Rum, po ta lexosh, do të gjesh në të mrekullitë e Zotit. Allahu flet për ajetet, shenjat, mrekullitë e tij në surën e Rum, për t'i ftuar njerëzit që të adhurojnë Zotin një të vetëm. O min ajatihi, o min ajatihi, o min ajatihi, o... flet për qiellin, min ajatihi, për mrekullive të Zotit, flet për tokën, min ajatihi, flet për njeriu dhe krijimin e njeriu, min ajatihi, flet për jetën bashkëshortore.
O min ajatihi, flet për gjuhët e ndryshme. O min ajatihi, flet për ngjyrat e ndryshme. O min ajatihi, prej mrekullive të Zotit, prej mrekullive të Zotit. Në fund fare, në fund surës, e orienton njeriu që ky Zot duhet adhuru. E merë, si që thonë në gjuhën arabe, nga të uhidi rububie në të uhidin uluhie. Nga njëshmëria e Zotit në veprat e ti, në njëshmërin e Zotit në veprat tona. Pa nëse kjo është Zotit një i vetëm që ka bërë këtë botë, këtë univers, këtë botë bimore, shtazore, malet, gjuhët, njerëzit dhe gjithë shka, dhe gjitha këto e në mrekulli, që dhe thotë mrekulli? Mrekulli do të thotë se nuk kanë shembull më përpashëm, mrekulli do të thotë se janë të mahnitshme, mrekulli do të thotë, do të thonë, vetëm po të meditosh në mënyrën se si është krijuar, kupton që s'është produkt as i rastësisë, as i të bërit vetvetiu. Atëherë nëse gjitha këto që neve na rrethojnë, me qiell, me diell, me tokë, me male, me fush, me fusha, me bim, me kafsh, me botë ujore, me botë shtazore, janë gjitha mrekullitë e Zotit, atëherë nëse kanë njëtin bërës, njëtin krijues, atëherë ne, me veprat tona duhet të përkushtohemi vetëm këtij Zoti. Pra të merë ty nga njëshmëria e Zotit në veprat e ti, një i vetëm dhe s'ka shok në veprat e ti, të ngjit në shkallën e njëshmërisë e Zotit në veprat e tua. Pra si me thonë Zotit po të thotë, unë nuk po të kërkoj o robim që të madhurosh pa arsye, me gjithë se i takon, së është Zot, edhe me ta kërku pa arsye. Po i thot një jutë, Zotë i madhë, unë po të kërkoj që të madhorë se e meritoj. Jo se ti do të bësh atë që faktikisht mund të shlysh. Po thë, unë e meritoj, pra po i thot një jutë. Nëse unë e më kryuësi, furnizuësi dhe ndorë në ti me është gjithë shka, dhe unë kam kryuar dhe kam kryuar, atëherë, e meritoj apo nuk e meritoj? Për këtë arsye, po ta shofësh fundin e surës e Rum, mas e përmend mrekullit, e orienton njërin drejt adhurimit Zotit. Dhe e kujton njërin në funin e surës me kiametin dhe ditën e gjykimit. Sikur i thot njërin dëgjon, nëse ti nuk adhuron Zotin, i cili ka bërë gjithë të mirat dhe mrekulli, ke përdon një ditë hesap, ajo ditë quhet dita e ahiretit, dita e gjykimit, dita e kiametit. Suratu Al-Inshiqaq në Kur'an është e vendosur mbas surës cilë sure, El Mutaffifin, ka i gjë shumë interesante. Në surën El Infitar, përmenden kiramen katibine ja'lemune ma te fa'alun. Me lajket që i shkruin veprat e njëriut, apo jo, din gjdo gjë që ju e veproni. Në regullë? Me lajket shkruajnë, shumë mirë. Ku i shkruajnë? Në një libër që ne nuk e shohim, pa mojsh çdo gjë shkruhet. Shumë mirë. Ku do tjetë këj libri? Në surën Mutaffifin vjen përgjigja. Kella inne kitabel e brari le fi si gjin. Libri i jetës dhe shpirtrat e tyre do tjenë në gjehenem. Në fund tokës shtatë, aty ku fillon dhe zjarri gjenem. Një pjesë e zjarri gjenemit është shumë më shumë sa që mund të mendoj njëri ju. Po mirë, po libri jetës së besimtarve, ku do tjetë, vjen në surën Mutaffifin përgjigja. Qëfar thotë në surën Mutaffifin? Kella in në kitabel e brari le fi e li jin, lartë, në gjenet. Edhe libri jetës edhe shpirti i besimtarve do tjetë i ruajtur në gjenet, dhe i sa të bëhet kiameti. Kur bëhet kiameti, çfarë në kthehet shpirti tek trupi, si tek besimtarët edhe tek jo besimtarët. Po libri, vjen në surën e Al-Inshiqaq përgjigja. Besimtarëve do t'ju vi libri në dorën e djathtë dhe për para, dhe për mirëve, besimtarëve, ndërsa jo besimtarëve do t'ju vi libri nga e majta ose nga mas shpine. Allahu na ruaj. A shifni sa bukur janë vendosur surat apo jo? Shkruhet, ruhet, pastaj dorëzohet njeriu. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba.
Dhe i thotë Zoti, lexoje librin tënd o robim, edhe boti llogaritari i vetes. Bëjti llogaritë tuaja vet. Allahu na ruaj e Zoti na trajtoft me mëshirën e tij. Për gjërave shumë interesante, është se shumë interesante në surën Amejet e Salun. A kemi marrë surën Amejet e Salun apo jo? Surën Nebë. Allahu xhelal xhelalu u tregon se si do të jetë përfundimi i fundit fare i xhenetlive. Çfarë thot? Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa adrin fund. Çfarë do të kenë xhenet? Vjen suratu An-Nazi'at dhe Zoti tregon si do t'ju dalë shpirti. Tregoj për xhenetin. Tregoj se si do t'ju dalë shpirti. Vjen suratu Abasa wa Tawalla, tregon se si do t'jen fytyrat e ty në ditën e gjykimit. Vjen suratu At-Takwir, Allahu xhelal xhelalu tregon se aty do ta kuptojnë besimtarët vlerën e asaj që kanë bën jetë në kësaj bote. Se këtu ti ndonjëherë në këtë botë, kur ndodhesh përpara provave, përpara sfidave, përpara sikleteve, gjonave, ndonjëherë shejtani thotë, po hamër burrë se u lodhe, po hamër kush e ka pa hajën kësaj pune e tjera e tjera. Ose mund ta thotë shejtani për njerëzve këtë punë. Alimet nefsu ma ahdarat. Aty da kuptoj njëri sa ka bo për ahiretin e ti. Kur? Në kiamet. Ku sqarohet kjo? Në surën El Infitar, në surën At-Takwir. Shkojmë mrapa. Çfarë thot Zoti xhelal xhelal në surën mrapa? Thot Zoti xhelal xhelal në surën mrapa, alimet nefsu ma qaddamat wa akharat. Ditën e gjykimit ka për ta kuptuar njeriu se çfarë ka bërë dhe çfarë s'ka bërë. Çfarë ka bërë për mirë apo për keq? Çfarë ka bërë që s'duhet ta bënte dhe çfarë s'ka bërë që duhet ta bënte? Çfarë ka bërë që duhet shtonte më shumë dhe çfarë s'ka bërë po nuk ka qenë shumë korrekt me atë që s'duhet ta bënte? Pastaj vjen suratu El Mutaffifin. Tregon Zoti i madh prapë se çfarë do të ndodhë në xhenet. Dhe më pas vjen suratu El Inshiqaq, ku Zoti tregon barazinë e njerëzve në këtë botë. Dhe barazia e njerëzve në këtë botë është e përmendur në ajetin ku Zoti thotë, ajeti numër 6. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ti thot o njeri, ti lodhesh dhe mundohesh e atë për cilën ti lodhesh dhe mundohesh do ta gjejsh tek Zoti yt. Kur do ta kuptoj njeriu plotësisht mundin e djersës ti në këtë botë? Kur ti vi librin në djath ose kur ti vi librin të majt. Shkojmë prapë tek suratu Amejet e Salun. Allahu xhelal xhelalu flet në surën Amejet e Salun për përfundimin e jo besimtarëve. Çfarë thot Allahu xhelal xhelalu? Inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yadhuquna fiha bardan wala dayfun. Se do të jetë puna aty në botën tjetër. Në surën An-Nazi'at, si do t'ju dalë shpirti? Wan-Nazi'at gharqa. Në surën Abasa, si do të jetë fytyra aty në ditën e gjykimit? Në surën At-Takwir, aty ata do ta kuptojnë se ç'kan bërë me të vërtetë. Aty do ta kuptojnë se që kanë bërë me të vërtet. Aty, kur të shovin xhehenemin për para syve, kur të shovin xhehenetin që do t'ju iki, e zdo t'a fitojnë dot, aty du t'a kuptojnë se që kanë bërë. Dhe vjen suratu El Infitar, ku Zoti thot, alimet nefsu ma kaddimet, aty du t'a kuptojnë se që kanë bërë dhe që kanë bërë. Që kanë bërë dhe sa do bi ju bënë ajo që kanë bërë, që faktikisht duhet a kishin bërë, dhe që kanë bërë që faktikisht duhet a bëjshin për këtë ditë. Dhe vjen surat të Mutaffifin, të rekon se si do tjetë fundi i tyre, dhe vjen surat të El Inshiqaq, ku Zoti thot gjo, o njëri ju të gjithë kini për të lovë. Në kiamet, do të paguheni, në thonjë zap, për djersën tuaj. Pra njëzit në lodhje dhe në mundja njësoj.
Kush është dallimi mes dy grupeve? Dallimi mes dy grupeve se in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Nëse ju keni lodhje dhe mund, ti mos kujto se grupi tjetër nuk ka lodhje dhe mund. Të dyja kampet, në të dyja kampet ka lodhje dhe mund, pavarëse për çfarë lodhesh dhe mundohesh. Nëse ju keni lodhje dhe mund, edhe ata kanë lodhje dhe mund, po ju shpresoni prej Allahut atë që ata nuk e shpresojnë. Pra ju e keni lidh shpresën tuaj dhe motivimi juaj është për te i kësaj bote, nëse ata e kanë lidh çdo gjë me këtë botë. Për këtë arsye dhe i madhi Zot u jep çdo gjë në këtë botë. فلا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. Mos të mashtroj dynjaja e tyre. Mos të mashtroj, thot Zoti kujt? Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Sepse Muhamedi sallallahu alajhi wasallam jetonte fletën mbi hasër. Gjysma e trupit në zhavorr dhe gjysma në hasër ose në shilte. Ndërkohë që ato kishin pallate dhe kishin kështjella dhe kishin flori dhe kishin mëndavsh dhe gjithçka. I thotë Zotin, mos u mashtro, pse me ta unë kalin, e pa vlerë është kjo botë. A më fundi i tyre do tjetë gjehenemi për jetësisht. Tha o pejgamberi Zotit, si mos të qaj, Omeri radiallahu anhu, tha o pejgamberi Zotit, si mos të qaj, kur ty të shofë kështu, ndërkohë që Cezari edhe Kajseri janë me gjitha mirësitë e kësaj bote. Pejgamberi Zotit sa se mbudhësheshe dhe tha inna lahum fid dunya wa lana fil akhirah. Tha i kam në këtë botë ata, po pastaj ne do i kemi në ahiret. Për këtë arsye thoshte dietari i madh Ibn al-Qayyim rahimahullah, thoshte një shembull me një shembull shumë të thjesht njeriu kupton dallimin e kësaj bote me botën tjetër. Si kur dynjaja dhe çfarë ka brenda dynjaja të ishte prej ari dhe argjentit, çdo gjë ta, dhe ahireti, bota tjetër, të ishte balt dhe asgjë më shumë, ja vlente me sakrifiku këtë dynja për ahiretin, pse se është përjetësi. Balt, a mo i përjetësi, zdes kur, i ditë dhe regullosh punës, se s'ka vdekje mo. Ndërkohë që Zotin e ka të reguar se kjo bot, krasim me ahiretin, është si një gjilpër e futur në det dhe pastaj e nxjerr nga deti, ai që ka vlerë kjo botë në ahiret. Vendi ku varë një xhenetli mindilin e tij në xhenet, jo mindili i tij, jo rrobat e tij, jo, vendi ku një xhenetli e varë mindilin e tij, si më thon ai thumi i vogël i bukur, është më i vlefshëm se sa dynjaja dhe çfarë ka dynjaja në të. Çfarë mund të jetë? Mos e lodh trunin shumë, se ka thënë pejgamberi alayhis salam, Allahu xhalla xhelaluhu ka thënë, a'dadtu li ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Për robët e mi të mirë kanë përgatitur atë që sytë se kanë parë, atë që veshët se kanë dëgjuar dhe atë që mendjet njerëzore nuk e perceptojnë dot. Mbaroi historia kaq. Allahu na bofër xhenetlive. Për gjërat interesante është se në surën El Mutaffifin Allahu xhalla xhelalu si mbyll surën El Mutaffifin. E mbyll Allahu xhalla xhelalu surën El Mutaffifin thotë فاليوم الذين آمنوا من الكفار فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Sot, pra ditën e kiametit, do të ndrohen pozicionet. Nëse jo besimtarët deri dje talleshin me besimin, me islamin, me Kur'anin, me pejgamberin alayhiselam, ditën e gjykimit do të ndrohet situata. Për gjërave interesante është se në surën Al-Inshiqaq thotë i madhi Zot, fa bashirhum gjuhën arabe, do të thot përgëzoj, i pu lajmin e mirë, jepu myshde,
Po tani kur thuaj jepi lajmin e mirë, përgëzoj, i bie që personi që e ngjon dëgjoj një lajm të mirë, apo jo? Po me çfarë ti përgëzoj o Zot? Bi adhabin alim. Me një ndëshkim të rrept, të rënd, përgëzoj. Në këto përgëzimi është përgëzim në kuptimin e kundërt fjalës. Për gjërave interesante është se në surën El Mutaffifin, Allahu Xhelel Xhelal ose surën El Mutaffifin e mbyll me ditën e kiametit. E mbyll me ditën e kiametit. Çfarë do të jetë ditën e kiametit? Besimtarët do i pajë besimtarët nga lart, vujtjen e tyre, talljen e tyre, injorimin e tyre të fesë u akthen Zoti atë ditën, ditën e kiametit. Dhe vjen suratu El Inshikak për të reguar se si do të bëhet kiameti dhe qëfar do të ndodhi gjatë kiametit. Në bas suras El Inshikak në Kur'an është suratu El Buruj. Si tani, El Inshikak është këtë temë tjetër. Këtë temë tjetër. El Inshikak u fletë për kiametin, që a do të nodhin kiamet, si do të shpërndarë energjistat e veprave, mashtrimin e njerëzve me këtë botë, dhe si do të japi kjo pasoja shumë të rëndë në ahiret. Vjen surat El Buruj, komplet, po të shofësh, tem tjetër. Ose ma i dhat El Buruj, o leom El Maud, o shahid, o mëshut, kutilas. Flet për qielin, flet për mrekullit e qielit, flet për yjet në qiel, flet për gjonë. Dhe këtu ka një mesazh që i thon mesazh që lexohet për te i rrjeshtit. Kush është mesazhi? Si ka mundësi që njeriu të shohë qiellin e mos besoj ringjalljen? Si ka mundësi? Si ka mundësi që njeriu të shohë botën e qiellit, universin dhe të mohojë ringjalljen? Është çudi e madhe. Sepse toka dhe çfarë ka toka mrena, në univers është një pikë e padukshme. Një pikë që duhet ta tregoj dikush me shigjet, po të kesh një pamje nga universi, aq sa ka arrit teleskopi të kapi, i fundit fare, po të kesh një hartë, një pamje, që ta shofësh tokën dhe ta dallosh aty, duhet që dikush të ta tregoj me një shigjet kuqe dhe thotë këtu është toka. Po të në tisa e vogër është toka për jo. Ta nësi ka mundësi që njërë përballet më universin, e thot, ja, si unë gjallë ka njërë më zdekis, së panë. Për këta shtu e që thamë surën Buruj, o sema i dhati lë Buruj, o ljomi lë mëngud, betohem në ditën e premtuar. Kush është dita e premtuar? Dita e kiametit. Pra këtu myllet me kiamet, këtu flet për qiellin, këtu thot ej, betohem në ditën e premtuar. Pra si ka mundësi që njëri të shofi qiell dhe mos besojnë Zot, subhanallah. Si ka mundësi që njëri të shofi qiell dhe thot, pa ka mundësi të ringjallemi prap? Në surën El Inshikak, Allahu Xhelel Xhelaluhu flet se si do të jetë përfundimi i atyre që besuan dhe i atyre që nuk besuan, dhe kush që sebepi kryesor që njerëzit i bërit të vijojnë nga rruga e Zotit. Në surën El Buruj, flet i madhi Zot për një përballje mes besimtarve dhe jo besimtarve. Duke i thonë shokëve të Muhamedit alayhis salam, që ju mos pritni që t'ia kaloni mirë dhe pas prova në këtë botë. Madje sikur ju thotë indirekt, këto sprova që ju kaloni si janë asgjë në krahasim me sprovat që kanë kaluar popujt përpara jush. Edhe unë mendoj se ne për shembull kemi shumë nevojë ta lexojmë surën El Buruj. E gjen vllajin musliman do buf, uf, buf, os boha, do keq punë situatë. Po çfarë kemë vllaj? Lexoj një surën El Buruj që të kuptosh se je në mirësi të madhe. E ke të sigurt çdo gjë. Jeta është e sigurt. Qetësia është, siguria është. Do thosh ti po është problemet ekonomike dhe njerëzit s'kan ku të punojnë etj etj. Dilnë valla punon, s'ka dek njëri për bukë. Unë nuk e di të këtë dek në një për bukë.
Të nuk është gjendja aq keq. Amo tani edhe rehat, edhe me tunçelcat, edhe me u bë shofera të gjithë nuk ka. Pa edhe me u bë drejtora të gjithë nuk ka, edhe me u bë shefa të gjithë nuk ka. Për indritan si na kanë rrit neve? Si na kanë rrit? Amo rritëm ne, dolëm në jetë. Ne, kur ishim në kohën tonë, meshim bukën me sheqer dhe hidhshim ujë sipër që mos binte sheqeri poshtë. Dhe kur qëllonte që sheqeri të hidhnin vaj sipër, ishte mrekulli. Kështu jemi rrit. Janë rrit njerëzit shumë thjesht. Zoti ju jep të shnet, Zoti ju jep të kuvet dhe ju jep të gjitha të mirat. Sepse nuk është kriteri tek shumë llojshmëria, sa është kriteri se sa njeriu derdh djers, sa njeriu mundohet. Se në fund fare përfundimi është i njëjtë. Në fund fare dhe në fund ditës është e njëjta enë ajo që mbushet. U mbush me 30 lloje apo u mbush me 2 lloje apo u mbush me 1 lloj, në fund fare ajo është. A dini ju që të hajsh bukë me uthull të holluar me ujë dhe me sheqer, ta kalosh një vakt buke tu e hangër atë? Ishte komoditet në atë kohë ta ishe mollë ose portokalli, ishe do të pritë që i herë në vit ose dy herë në vit. E njerëzit kishin me pi kafe, e blushin grunin ose elbin dhe mashtroshin vetën sikur janë duke pi kafe. Edhe të regojshin se kafja grunit, a, është e mirë shumë. Se s'kishte kafe, kur i shkojshin dikujt për qokë për shemull, që i qojshin për dhurat, i pako kafe. Po t'i qojshin ati një pako kafe, i kështë qurë gjithë botën. E kështë bo dhurat gjithë botën. Kurse sot në njoni për në shpin 12 kafe në ditë, e zda me e ditë. Qa du me thonë me këtë? Leximi i surës El Buruxh të bën që ti të kuptosh se je shumë pak falëndërues ndaj Zotit. Janë angu sahabët tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në Mekë situata ishte e vështirë. A di ç'do thotë ti fusësh njerëzit në një lugin 3 vjet, do mos ti lesh me dal, do mos ti lesh me bot tregti. Thon sahabët hajshim gjeth. Thon sahabët hajshim rrënjë. 3 vjet kanë ndodhur kjo punë. E Zoti ju thot prit se ka më keq ju thot. Lexoni surën El Buruxh, s'është gjë hiç kjo që po përjetoni ju. Thanë pejgamberi i Zotit, "La tastansir lana." Thanë pejgamberi i Zotit, "Lut ju Allahut na nxjerrë për situatë." Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ju tha jeni njerëz që nguteni shumë. Triumfi, ngritja nuk vjen sahabe mëllësit. Pejgamberi thosëm që ishte pejgamber, që kishte mrekulli, që kishte njerëzit më të mirë, që kishte Xhibrilin, i ka marrë triumfi sa vite? Sa vite i ka marrë? 20 vite. Mas 20 vitesh ka triumfu. Ti si jasë pejgamber, as Xhibril nuk e, as sahabët si ke rrethë për qark. Edhe do të triumf, do mrekulli, jo mërë zotin, do të më ullot shumë dhe do të më punë më shumë. Dhe tjeshtë sikur se kush lodhet, kush mundohet, kush përpiqet, Allahu Xhelaluhu ka për t'ia dhënë shpërblimin sikur me pasarrit atë që ai ka ndër mend. Sepse ky, edhe nëse nuk arrin vet, ka vendos gurin që kur të vi dikush vendosi gurin tjetër e të ndërtohet kështjella e Islamit dhe të ngrihet Islami në tokë. Në qofë se njëri ju mendon vetëm për vetën e vetë, që se një ju mendon vetëm për hunën e vetë, deri ke huna i shef gjonat, normalisht që asi vjen shansi me e vonë në i gurë dikun. Se hanë për vete, pinë për vete, jeton për vete, vdes për vete, edhe zhduket pas taj dhe si shumë. Njerës që janë zhduk edhe s'dijet se ku kanë qenë dhe kush kanë qenë. Edhe njerë për të mbyllë, dhe më thënë, duat të them që kjo fe është e garantuar prej Zotit. Dhe kjo fe nuk është e lidhur me emra njerëzish.
Kjo fe është e Zotit, ai ka dhënë garanci për të dhe ka thënë kjo fe është drita ime. Mbaroi puna. Me ne pa ne, un ti ai tjetri, dikush tjetër s'ka lidhje. Nëse bësh pjesë dhe kontribon për mirë, do të mbetesh dhe ti. Nuk është puna të mbetesh që të përmendin njerëzit emrin tat, nuk është të thonë, nuk është ky problemi. Se ta përmendin ty njerëzit të emrin mas 300 vjetësh apo mas 500 vjetësh. Puna është ti të kesh bëu diçka që mas 500 vjetësh ty në varg të shkruhet akoma. Kjo është meseleja, kjo është çështja. Po varet se çfarë kontribon. Inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kull shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin, fi imamin mubin. Ne shkruajmë çfarë bëjnë dhe gjurmët dhe pasojat e asaj që ata bëjnë. Pra Zoti shkruan çfarë bën dhe pasojat, gjurmët që vijnë si pasaj e asaj që ti po bën. Edhe fiksoje, Zoti s'ka nevojë për ty. Feja s'ka nevojë për ty. Asgjë s'ka nevojë për ty. Nëse ti bën, e bën për veten tate, kaq. Prandaj s'ka vend në jetën e besimtarit për ankesë. Kujt po ankohesh më Zotni? Kujt po i thu? Se ke hall. Kujt po ankohesh? Krijesës, si puna jote. E ka mbyll derën ai lart. E ka mbyll derën. Si ti shkon ankohesh ke krijesat? Uf, buf, sikur s'beson kader. Sikur s'beson caktimin e Allahut. Çfarë pret për njeriu? Ai s'ka gjë në dorë si puna jote. Dhe mos prit që mos provohesh. Se nëse ti kërkon që mos provohesh, do më thoni të kërku xhenetin në dynja. Po xheneti, me sa dim gjithë ne, nuk është në dynja. Xheneti është bot tjetër krejt. E që të fitosh xhenetin duhet me derdh djers dhe mu mundu për të. Pasuar në Lburuj, Zoti i madh ju tregon besimtarve që xheneti ka lodhje dhe ka mund. Nëse doni ta kuptoni se çfarë lodhje dhe mundi ka xheneti, lexoni surën El Buruj. Lexoni surën El Buruj. Atëherë le të vimë tek surat El Inshiqaq. Surat El Inshiqaq ka zbritur në Mekke. Sipas të gjithë dietarëve. Pra nuk është një surë që ka dy mendime, ka një mendim që ka zbritur me ndim gjithë dietarët që komentojnë Kur'anin thonë kjo sure ka zbritur në Mekke. Emri i surës El Inshiqaq. Pse është quajtur El Inshiqaq? Se Zoti thotë në të idhe sema un shakat. Atëherë kur të çahet qielli, çarja e madhe. Dhe është quajtur idhe sema un shakat. Në disa transmetime thotë kur lexoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam idhe sema un shakat. Ka thënë është quajtur me këtë emër sepse ajeti i parë thotë idhe sema un shakat. Pastaj ka në për libra të tefsirit thotë quhet dhe me emrin kadh. Lodhja dhe mundi. Po faktikisht ky emër nuk ka transmetim për të, po përmendet në libra të tefsirit nga që përmendet si fjalë në këtë sure. A ka ndonjë shkak për cilin ka zbrit kjo sure? Në të gjitha librat e tefsirit që kam hulumtuar dhe librat që flasin për shkaqet e sureve, nuk kam gjetur ndonjë shkak special, veçantë, specifik që tregon ndodhi kjo gjë të zbritje kjo sure, nuk ka. A ka ndonjë mirësi të veçantë leximi i kësaj sureje apo jo? Është ajo që tha më përpara, kur çdon ta shohë kiametin, sikur më e pa me sy. Lexoj këto sure dhe një nga këto sure ishte suratu El Inshiqaq. Hadithi e Abu Hurairës radhiyallahu anhu që thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e fali namazin dhe lexoi surën El Inshiqaq dhe bëri sejdë në ajetin famalum la yu'minun idha quri'a alayhim al-Qur'anu la yasjudun. Kur i lexohet Kur'ani nuk bin sejdë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka rënë sejdë. Ka disa transmetime të sakta që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë sejdë në ajetin wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun. Okej. Okay. Sam vendin kohën kur ka zbrit për shtatshmërinë
në kohë dhe përshtatshmëria në pozicionin që kanë Kur'an, shkaku vlerat, dhe tani vim tek surja, çfarë trajton surja në vetvete. Surja ka një lidhje shumë interesante. Pesa jetet e para, nga njëshit deri ke 5 ose nga njëshit deri ke 6, flasin si do të bëhet kiameti, si më thonë një fragment për fragmenteve të kiametit. Nga 6 deri tek 10, Zoti flet se si do të jetë përfundimi i besimtarve. Pra, qa do të ndodhi me besimtarët? Shif se ka një renditje shumë interesante. Nga 10, deri tek 9, nga 10 deri tek 16, Zoti tregon se si do të jetë përfundimi i grupit tjetër, që ta marrin librin e tyre nga mas shpinë, dhe pse do ta marrin, kush ka qenë shkaku. Deri tek 16. Do të thonë 10-15. Deri tek 16 vjen nga 16 deri tek ajeti 20. Zoti flet ka një sër betimesh shumë interesante. Dhe po ti shofër si betime, ato betime kanë brënda dy gjëra. Këto betime që do i shofim tani, që do i shofim kur të vikoha të fësirit. Gjëja parë të regojnë zhvillimin e ditës dhe të natës. Gjëja që të regojnë se koha ecën, ikën. Po depozitove gjohë, depozitove ose për ndryshe, se këthen më mrapë e para. Dhe e dyta që unë e kam gjetë në librat e tefsirit, më ka pëlqy shumë, ishte se Zoti i madh të regon se si rëndohen sprovat. Do të shohëm kërë të vi koha, insha Allah ta'ala. Pasta vjen nga jeti 20, dhe i në jetin e fundit, Zoti i madh të regon rezultatit. Zoti i madh të regon rezultatin në botën tjetër. Dhe kjo është në surën, e gjithë kjo është në surën El Inshiqaq. Kështu që është për surëve interesante, që, dhe më thonë, i ka zbrit pejgamberi sa sem në Mekë, dhe që ka trajtuar nga fillimi i saj deri në fundin e saj, kiametin, zhvillimin e kiametit, shpërndarjen e librave, shpërblimin e njerëzve në sajt asaj që veprojnë në jetën e kësaj bote, ndryshueshmërinë e vazhdueshme të njeriu në jetën e kësaj bote dhe se si zhvillohet jeta e tij, dhe pastaj njerëzit përballë Kur'anit, pastaj si do të jetë pozicionimi i tyre me Kur'anin, do të jetë edhe përfundimi në botën tjetër. Pra ka një bosht zhvillimi i surja shumë interesant, që e bën këtë sure shumë tërheqëse, që e bën këtë sure shumë interesante, por që e bën dhe këtë sure shumë të mrekullueshme. Atë le të ndalemi pak me ajetet, insha Allahu ta'ala. Janë 5 ajetet e para, thamë që Zoti tregon ndodhit e kiametit, pra fragmente nga fragmentet e kiametit. Në gjuhën arabe, sepse normalisht, domethënë kur komentohet Kur'ani, gjuha arabe është instrumenti më i rëndësishëm i komentimit të Kur'anit. Pse? Se Zoti thot në Kur'an, inna anzalnahu Kur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kur'anin e kemi zbritur në gjuhën arabe në mënyrë që ju ta logjikoni, kuptoni, të meditoni si që duhet. Sa do që të përkthehet Kurani në gjuhë tjera, ai përkthimi mbetet produkti kujt? I përkthysit. Produkti njeriu. Nëse ai në gjuhën arabe është i hartur prej Zotit. Për këtë arsye dhe thon fusha e meditimit dhe komentimit të Kuranit është një fushë që faktikisht kushdo që i futet për dietarëve thot sikur ti kisha kushtuar kohë më shumë. Unë e shoh me veten time. Xhuzin Amë, unë e kam komentuar një herë më përpara. Ndoshta në njëri prej vëllezërve mund të ketë qenë atko.
Të nuk e di kush e ka zënë prej vëllezërve. Sa duket është ndrur brezi komplet, brezi i ri. Unë kam komentuar një herë. Dhe kur e kam komentuar xhuzin Amen atë kohë, domethënë unë rreshtojsha para vetes time 14 libra tefsiri. Tani e kam më të lehtë sepse e kam kaluar një herë dhe e kam shumë më të lehtë, e kam kaluar një herë. Ama gjë më të bukur dhe më interesante nuk ka. Sepse ti sheh mënyrën se si interpretohet, duke u mbështetur në gjuhën arabe, duke e pa nga thellësia e gjuhës arabe, nga shprehjet, mënyra e shprehurit, dhe ajo është mrekullia e Kuranit. Për këtë arsye tregohet për Sheikhul Islam Taimien, Zoti mëshiroft, i cili ka qenë shumë i angazhuar me diturinë, me fetvat, dhe i sprovuar shumë. Në fund të jetës tij e bllokojnë në kalan e Damaskut, dhe ai atje s'kishte asnjë libër dhe nuk i lejonin asnjë libër. Po i lejon Kur'anin. Ju kërkon atyre që thotë më sillni fletat bardha dhe lapsa kur e vizitoheshin nxënësit. Dhe kishin drejtë që me i fut vetëm letra të bardha dhe lapsa. Asgjë tjetër. Libra tjerë jo. Edhe ky në atë kohë ka bërë një libër që e ka titulluar Komentimi i ajeteve problematike, që duken problem në kuptim ose duken sikur kanë përplasje. Edhe është një libër i veçantë, edhe i rrallë në llojin e tij. Çfarë ka thënë për veten e tij, tregon nxënësi i tij? Tregon thotë si kur t'jetoja dhe një herë sa kam jetuar, do t'ja kisha kushtuar jetën ti me komentimit Kur'anit. Kupton të qëfar ka zbuluar dhe qëfar ka gjeta i në Kur'anëve. Për këtë arsye të regojnë për Taberiun, këtë gjuar për Taberiun, është prej njerëzve të parë që kanë shkruar dhe libri ti kanë mbetur në komentimin e Kur'anit, është prej librave më enciklopedik në komentimin e Kur'anit. Kur e ka bërë librin e ka bërë për herë të parë 300 vëllime. I kanë thënë ato ule se s'lexon një libër me 300 vëllime. Dhe e ka bërë këtë libër që është sot me 30 vëllime. Tregon thot njëri prej ose sahabëve ose prej tabiinëve. Thot kam qenë në një mexhlis ku komentonte Abdullah ibn Abbas i Kur'anin. A dish do thot të komentoj Ibn Abbas i Kur'anin apo jo? Të komentoj Kur'anin një mrekulli prej mrekullive të pejgamberit alayhis salam, se pejgamberi sa thosht është lutur për të dhe ka thënë Allahumma faqihu fid-din wa 'allimhu ta'wil. O Zot, mundsoja këtij djaloshi që të kuptoj fen dhe të interpretoj Kur'anin. Çfarë thot njëri prej tyre? Thot pasha Zotit, thot e ngjoja Ibn Abbasin se si e komentonte Kur'anin dhe thojsha me vete. Sikur këtë fjalën e Ibn Abbasit ta ngjojnë persët ose bizantët, gjithë do të ishin fot në Islam. Gjithë do të ishin fot në Islam. Kjo doli sepse këtu në fillimin e surës janë disa ajete që thotë: "Idha sama'un shaqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Idha sama'un shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat." Në gjuhën arabe thon fjalia është kushtëzore dhe përgjigje e kushtit, atë nuk e di se mund ta përshtas më mirë në gjuhën shqipe. Për shembull thot ai, atëherë kur, logjikisht kur thot dikush atëherë kur, çfarë pret dëgjuesi? Çfarë pret? Kur them unë atëherë kur ndodhi kjo, ti çfarë pret masi mbaroi fjalia? Gjellabë shart. Plotësimin, përgjigjen, çfarë pra atëherë kur? Gjoj, këtu s'ka dhonë përgjigje. Këtu s'ka dhonë përgjigje. Si që a thot?
Atëherë kur qielli çahet dhe ti dorëzohet Zotit me të drejtë, dhe da shpikëm që do të fjallë me të drejtë kur të vikoha. Atëherë kur tokat shtrihet, kjo është durat për ato që thonë toka është dyst. Zotit thot, atëherë kur tokat shtrihet, të dystohet, dhe më thonë se tani nuk është dyst. Dhe do të nxjerrë çfarë ka në brendësinë e saj, dhe do të lirohet, dhe do t'i përgjigjet urdhit Zotit me të drejtë. Pastaj vjen ajeti dhe thot: "Ja ju helinsanu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaki." O njeri, ti lodhesh dhe mundohesh dhe përpiqesh, dhe një ditë do të takosh. Po ku është përgjigja e atëherë? Ku është përgjigja e atëherë? Atëherë kur çahet qielli, atëherë kur dystohet toka, o njeri, po çfarë pra? Sikur ngeli fjalia pa plotësuar, apo jo? E këtë përgjigje ti nuk mund ta gjesh në asnjë lloj përkthimi. E kam pa përkthime në gjuhën shqipe. S'kam përgjigje. Ja, çfarë thotë gjuhën shqipe? Atëherë kur qielli atëherë ti o njeri. Atëherë ka thonë prapë. Përkthimi ose thonë ato gjevabu shartin muqadder. Përgjigja është e kuptueshme. E kush është përgjigja e kuptueshme? Kanë thënë bu'ith tum. Kur çahet qielli, kur dystohet toka, kur nxjerrit toka çfarë ka mbrenda, do të ringjallim dhe do të dilni përpara Zotit. Pastaj vjen kuptimi i asaj që ne tham, o ti njeri, ti lodhesh, mundohesh dhe përpiqesh e do të takosh këtë që po bën. Do të takosh Zotin për cilin po punon. Ose Zotin për cilin ke punuar, se dikush nuk ka për Zot Allahun. Dikush ka postin, dikush ka pushtetin, dikush ka famën, dikush ka varrin, dikush ka shehun, adhuro shehun, si Zot përveç Allahut. Gjitha ke për t'i pati ditën e gjykimit, ke për t'a taku ditën e gjykimit. Dhe thot Zoti, shkoni ke zotët e juaj dhe merrni shpërblimin. A keni punu për zotët tuaj? Po. Shko, ti për famë, ti për pushtet, ti për para, ti për kënaqësitë e kësaj bote merrni shpërblimin. Ti për pikturat, ti për skulpturat, ti për varret, ti për tyrbet, shkoni merrni shpërblimin. Shkoni dhe merrni shpërblimin tek zotat që i keni adhuruar në këtë botë përveç Allahut. Atë ditë njeriu ta kuptoi se lodhja dhe mundi i tij në këtë botë ka vlerë apo nuk ka vlerë. Ja ka vlejt apo nuk ja ka vlejt. Mirë është që njeriu mos presi kiametin për të kuptuar këto muhabete. Mos presi ditën e gjykimit për të kuptuar këto gjëra. Mirë është që ti kuptoj në këtë botë. Lumprat njëri që i vjen këshilla dhe këshillohet. Lumprat njëri që i tërhiqet vretja dhe pranon. Dhe mirëprat njëri që i vjen këshilla dhe tregohet mendje madh, tregohet zemër gur, tregohet injorues, tregohet me të madh, e mbahet me të madh ndaj të vërtetës, e ky njeri harron se mendje madhësinë e tij dhe inatin e tij dhe euforinë e ti, do të vi një moment që do të tresi dheu, dhe do të mbetet mbalt, dhe do të mbetet në dhe. Kjo pra është surat El-In Shikak, që unë mendoj se është mirë të lexohet, sepse na kujton me ahiretin, është mirë të lexohet, sepse na kujton me një moment shumë delikat, të botës tjetër që është, marrja e regjistrave të jetës tonë në dorën e djathtë apo në dorën e majtë dhe mas shpine. Sa kohë kemi? Mes? Mirë, atëherë do të mjaftohemi me kaq inshallahu taala dhe komentimin do të futemi inshallahu taala tek komenti i surës, me shpresën e Zotit do të futemi në javën e ardhshme.
me shpresë në Zotit, insha Allahu ta'ala, subhanak Allahumma bihamdik, nëshhedu an la ilaha illa ant, nëstaghfiruka, wa natubu ilayk.